si e shikon qasjen e Britanisë së Madhe ndaj kësaj situate në Kosovë, duke theksuar në fakt që Britania ka qenë mbështetja ndoshta më e fortë, më e drejtë për drejtë deri edhe te kërcënimet për ndryrje ushtarake. E tillë ka mbetë pozita britanike ndaj çështjes së Kosovës apo në përgjithësi edhe ndaj çështjes shqiptare në Ballkan. Por një gjë që duhet ta kemi parasysh është se politika jashtë në britanike zakonisht nuk shkon në kundërshtim me politikën jashtë në amerikane. Dhe kjo duket se është bërë një harmonizim më në fund dhe në mes sekretarit të jashtëm James Cleverly dhe politikës e administratës amerikane. Në shtypin britanik, por edhe në parlamentin britanik, po ashtu ka patur zërat e cilat nuk janë pajtuar me këtë politik, për atë arsye se konsiderojnë që Kosova është duke u vënë në pozitë jo të volitshme me këto kushte, por me gjithat, si thash më herët, politika britanike nuk mund të shkojë në kundërshtim me amerikanët, por edhe duhet të jetë deri diku në harmoni edhe me atë të Unionit Evropian, dhe është një fatkeqësi tashti që Britania e Madhe nuk është në këtë bashkësi të shteteve dhe mundohet që të ndikojë nga jashtë. Por kjo është, domethënë, përfundimisht Britania ka shpreh pozitën e saj zyrtare ndaj Kosovës, dhe e cila nuk ndryshon nga ajo amerikane.